Panajiri i punës dhe karrierës mblodhi në Fakultetin e Biznesit në Universitetin e Durrësit, me qindra studentë interesuar për të punësuar pranë kompanive private. Ata plotësuan formularët për t'ju nënshtruar më pas intervistave të punës. Dega Financë Kontabilitet, dhe më shumë ne interesojmë për pjesën e kësaj dege në ekonomiste ose kontabilise që mund të gjejmë, ose në degët në Financë Bank. Besoj se po, për shkak edhe të lokacionit edhe të vendeve të punës që ato të ofrojnë, janë shumë si e mirë për të na ndihmuar. Kam parë disa biznes interesante dhe kam aplikuar në 3-4 deri tani për praktika të ndryshme që mund të ofrojnë. Për banka të ndryshme ose në për fusha si për shembull kontabiliteti ose auditimi deri tani. Panajiri synon të prezantojë mundësi që ofron tregu i punës në qytetin bregdetar. Vitin e kaluar në panajirin e parë u punësuan rreth 200 student fal aktivitetit, fal mundësisë si dhe aktiviteti. Këtë vit shpresojmë që ky numër i punësimeve të jetë më i lartë. Aktualisht kanë filluar edhe të lidhen marrëveshjet e para të punësimit. Në panajirin e punës dhe karrierës morën pjesë 150 biznese të Durrësit, si banka, Njësi Shërbimi, hoteleri, turizëm. Ndërsa kryetaria e Bashkisë së Durrësit Emiriana Sako deklaroi se këtë vit do të shpërndahen 2500 kartat e para të studentit.